Mirëmëngjes, përshëndetje të gjithë teleshikuesve. Nga unë Andi Kapxhiun, mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion. Mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisionin Shtypi Ditës dhe ju. Do t'ju bëjmë dijes së pari titujt kryesor të gazetave për sot. Jemi ditë mërkurë, data shënon 17 nëntor për vitin 2021. Do të jemi së bashku me zhvillimet kryesore që pasqyrohen në Shtypin e Ditës. Më pas do të kemi mundësi të diskutojmë për temën e ditës, ngjarjen kryesore dhe të tmerrshme të regjistruar gjatë ditës djeshme në Fier, pra ku është vrarë dhe groposur një 8-vjeçar. Por shojmë fillimisht titujt kryesor të gazetave, e nisim me gazetën Panorama, si çdo mëngjes, si pasqyrohen zhvillimet e ditës së djeshme. E kemi në ekran gazetën Panorama, lista shtesë tërmeti familjet që marrin parat në dorë. Dy vite pas tërmetit, Këshilli Bashkiak miraton listën shtesë me familjet që kompensohen për dëmet. Gazeta zbardh emrat që marrin parat në dorë sipas kategorisë nga DS1 në DS4. Gjitha detajet, por edhe këtë listë shtesë me emrat, mund të gjeni në faqet 20-21 që janë prekur nga tërmeti dy viteve më parë. Horror në Fier, 8-vjeçari vritet me lopatë dhe groposet nga monstra me precedent të dhunshëm në të njëjtin fshat. Si u zbulua rrëmbimi, dëshmi e 38-vjeçarit në polici, dosje e frikshme e 15 viteve më parë. Në këtë foto është autori Klodian Çalamani, dje pas arrestimit mes dy efektivëve të policisë. Ecim me zhvillimet dhe debatet në Kuvend. Sharlatan, sadist, zagar, zbardhet debati në Kuvend. Rama i kujton foltoren, Basha i e kopjac i Enverit. Fjalimet ndryshe, Alizoti sfidon Ramën dhe Bashën me listat e servilve, Gjafaj kundër qeverisë të ndalohen tenderat sekret. Nuk e mbetur tek i njëti argument, taksat e reja, buxheti merr 76 vota, kur nis rritja pensioneve, tabela me shtesën e rrogave për administratën. Pra, buxheti në parim dje është miratuar me 76 vota pro. Për ta shoqëruar me foto, është një moment pra kur janë në Kuvend kryeministri Edi Rama dhe kryepartisë demokratike Lulzim Basha gjatë diskutimeve për projekt buxhetin dhe paketën fiskale të vitit të ardhshëm. Flet presidenti nga zgjedhjet e parakoshme të akuzat e Bashës me ta 4 fajet e opozitës. Denoncimi, abuzimi me pronët, 7 zyrtar me dosje në SPAK, pra në strukturën e posaçme antikorrupsion. Sekretari Blinken, letër gjaçkës për Afganët, jurikim, Shtetet Bashkuara të Amerikës, krah Shqipërisë, pavarësisht çfarë ndodh, reagimet e ditës djeshme. Së fundmi do të jemi pak me opinionet dhe analizat e ditës sotme. Kemi në ekran së pari i shkrimin që vjen nga Artur Zhei. Mirë doktori, por Rama përse e uren Lulzim Bashën? Nga Fitim Zekti, kënë mund si lezoni, Fitim Zekti është antari kryesis Partisë Demokratike, ideologjia e foltores dhe e djafta. Tjetër opinion vjen nga Sami Neza, nuk ekzistojnë dy shumica, njëri Kuvend është nul. Opinioni fundit nga Genti Qela, Rama i Prishtinës dhe Rama i Tiranës. Është një krasim, pra mes kryeministrit Besoj edhe kryetarit rrit bashkisë Prishtinës për parim Rama. Këto ishin edhe opinionet dhe analizat e ditës sotme, por edhe gjitha zhvillimet e pasqyruara nga gazetën Panorama. Vjojmë me gazetën Tema, në foton kryesore të së cilës është si që shohim ish kryeministri Berisha, por ndalemi edhe në shkrimin që shoqëron. Berisha skandal me firmat për të mbledhur kuvendin e Partisë Demokratike. Gazetaria Fiksfare voton si delegate në takimet e Berishës. Rama e pranon se ka shar gjatë një telefonate dhe i përgjigjet Bashës për videon që i nxori. Qëndruam 6 orë bashkë dhe ja kaluam mirë, të dhunova gjë. Debatet ashpër janë zhvilluar pas ditën e djeshme në Kuvend me kreut PD-s Lulzim Basha dhe kryeministrit Edi Rama.
Tronditëse, fqinji rëmben dhe vret fëmijën 8 vjeç në Fier. Policia gjend groposur në bor. Autori më parë kishte rëmbyer dhe torturuar edhe fqinjen adoleshente, por u dënua vetëm me 4 vite burgim. Ngjarje e rëndë pra regjistruar në Fier. Shpërthimi i Enverit, mësova se Fadil Paçrami po vë në opera një dramë të tij ku një vajzë mbetet shtatzën. Kjo është skandaloze dhe si e lejon ministri? Gazeta publikon disa dokumente arkivore të nxjerra pranë arkivit qendror i shtetit. Rubrika dosier në faqet 10-11, ata që kanë dëshirë ta lexojnë. Ecim me tjera, zhvillime, shfrenimi verbal në Partinë Demokratike duhet pritur 40 ditë para e 40 ditë pas 11 vjetorit. Rubrika e përditshme antena brenda familjes, muli njofton se papa ka përshëndetur foltoren. Vrasës me pagesë në Shqipëri nga 10.000 euro deri tek kleringu dhe si rekrutohen. Duke vjuar me opinionet e ditës, nga mero baze mund të lexoni stilolapsi i Sali Berishës që po ndan Partinë Demokratike. Një gazetar e emisionit investigativ fiksfare ka plotësuar pas një vështirësi formularin si delegate për në kuvendin e 11 vjetorit organizuar nga Sali Berisha. Shkrimi radhës nga Skënder Minxhozi, kur shembet godina, të gjallët zakonisht vuajnë mes rënojave. Dje mund të ketë qenë një ditë fatale për Partinë Demokratike, besoj është për të hënën, pra për para dy ditësh, mund të ketë qenë dita kur dy fraksionet e krijuara në muajt e fundit hodhën një hap vendimtar drejt ndarjes de facto të partisë në dy pjesë. Shkrimi radhës nga Pajtim Bello, shënjestra e firmëtarve të foltores është goditja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në konvencën e Shtypi të fundit, ish kryeministri zbuloi cepin e misionit themelor të firmëtarve, formularët e të cilve janë ndryrë në kasafortin e Edi Palokës. Pasi konsumoi disa kritika limontos, edhe këtë opinion në brëndësi dhe së fundmi nga Strit Patozi, po për situatën Partinë Demokratike është ky opinion, edhe të ndarë janë njësoj, shkruan në Strit Patozi. Letëm më dyshet sa të dojë Edi Rama, mes mendjes që shtyn të jetë me bashën kur ka parasysh Amerikanët dhe zemrës që qonë instiktivisht tek Berisha, ndoshta kur i kujtojt Erion Velia në një të ardhme të përfytyruar, letë të qahet më dysh. Oke, okay, këto opinione pra nga Miro Baze, Skëndër Minxhozi, Pajtim Bello dhe Strit Patozi të plota mund i gjeni në brëndësit gazetës tema. Ne përfunduam këtë të përditshme, sepse i pam gjitha detaje dhe materialet e pasqyruara në faqen e parë. Vjoj me gazetën shqiptare. Zhvillimet në Kuvend janë si material kryesor në gazetën shqiptare dhe deklaratat e liderve politik, Basha, Kuvend me kriminel. Këtë ka deklaruar dje pra Lulzim Basha, në këtë Kuvend ka kriminel, Rama distancohu nga fyerjet. Debati kreu i Partisë Demokratike i nxjerr regjistrimin audio, ku kryeministri shan reagimi është komunikim privat. Fjalori fyes në kuvend kreu i qeverisë e pa imagjinueshme, metafora kthehet në një akuzë, Basha fjalorin halabak e mësove nga kriminelët që more në politikë. Për të shoqëruar me një foto, është një moment nga dita e djeshme pra kryeja e Partisë Demokratike Lulzim Basha në foltore dhe kryeministri pra të dytë pranishëm në kuvend. Vjojmë me opinionet e ditës. Edison Ypi shkruan Lea fenomenale. Nga Skënder Minxhozi, kur shembet godinat, gjallët zakonisht vuajnë mes rënojave, një opinion që e pa me detaje edhe në gazetën tema. Kalojmë në këto momente në ngjarjen e rëndë, tronditëset regjistruar dje në Fier. 38 vjeçari rëmben fëmijën e fqinjit e vret dhe e gropos në borin e shtëpis. Autori dënuar më parë mori peng në 2012 në një të mitur. Detajet e reja tronditëse nga krimi makabër në Fier, 38 vjeçari, djali më ofendoi dhe qëllova në kokë. Në foto pra është autori kësa ngjarje dhe vendi ngjarjes në një fshat të Fierit. Hetimet Berisha akuza Ramës nuk mund të konfiskosh shtëpinë e demokratëve. Vrasja në Astir zbardhë dhe dëshmia shokut viktimës, Eriger Smihasi ruhej nga ndonjë sulm i mundshëm. Vendimi drejtorie përgjithshme e tatimeve rreth 50.000 biznese të fiskalizuara brenda 11 muajsh.
emrat ishtë për ndjekurit financat, japin edhe një muaj e fat për 9800 përfituesit. Sheri Saljani ke dalë përgjimet e Taçit e Rion Braçe shpifës profesionist. Duma i that kërkonte ndjes për fjallën harem, gjekmarka i Braçes pusho more derkuc. Baluku opozitës keni prova që ne jemi harem i Ramës, edhe së fundmi për pandemin, COVID-19, shifrat e vdekjeve nuk njohin ulje, 7 viktima në 24 orët e fundit pra për shkak të koronavirusit. Ishin gjitha materialet në numrin e kësaj mërkurë edhe për gazetën shqiptare. Vjoj me gazetën Dita, ekskluzive nga Shaban Murati, se i takon edhe krye artikullit, Iluzione Atlantike. Kjo është e pra çfarë shkruan Shaban Murati, Iluzione Atlantike, por shohim edhe të tjera detaje. Një diplomat rumun që flet në emër të aleancës dhe fenomeni mungesës e kohezionit në NATO që po shfaqet në disa format të dëmshme qëndrimesh jo koherente në Balkanin perëndimor. Po shfaqet në disa punonjës dhe zyra atlantike, tendenca për qëndrime indulgjente dhe favorizuese ndaj Serbisë, duket si një infekcion i ardhur nga Bashkimi Evropian, e cila tradicionalisht ka mbi dy dekada që ndjek një politik të gabuar të trajtimit preferencial. Iluzion atlantike nga Shaban Murati mund të gjeni edhe në brëndësi. Kalojmë në tira zhvillime në gazetën Dita. Ngjarje e rëndë në Fier, krim makabër në Fier, i skeduar i vret fëmijën 8 vjeçar e gropos në Obor. Në brëndësi mund lexoni nga Majlinda Keta, 17 nëntori çlirimit dhe liria që duhet ta ruajmë nga fatos tarifa në Boston me shqiptar, yje dhe politikan. WikiLeaks, CIA hije, emailet amerikane, Berisha nuk ka mbështetje, Rama dështon në dialog. Dhe së fundmi në pjesën e sipërme të gazetës Dita, ish kreu i piramidës Vefa publikon fotot me Sali Berishën dhe bashkëshorten. Libri i Ali Muçajt në Bukuresht, për ata që kanë marrë prej tij para dhe sponsorizime, u botua në fare pak kopje, brenda tij ka fotografi që nuk janë bërë kur më parë publike. Mund të gjeni në faqen 11 edhe këtë zhvillim. Lëm pas edhe gazetën Dita. Së fundmi me panorama sport, dojmë me zhvillimet sportive, e kemi edhe këtët përdiqme në ekran. Bigjoz edhe në basketbol Gorea, i jasi po trukohet ekskluzive, trondit presidentit e utës, liga unike po manipulohet për baste. Federata komandon arbitrat, i jeni qerët e ponarit në prishin ndeshjet. Këllojmë të kë ekipi unë kombëtar, Krisja me Rejen zbulohen prapaskenat për Armando Brojën. Në foto është pra sulmuesi kombëtarës Armando Broja, tensioni me styre nisi që pas lënjes në tribun në Poloni, zbardhet biseda me prindërit dhe më pas për plasja finale në Angli. Kushta, mos hapni shampanjen, 12 pik ja morëm astirit. Pra, legjenda vlonjate thot që 12 pik ekipin kombëtar ka fituar me Moldavin dhe Andorën që janë shtete shumë vogla pra sa lagja e astirit këtu në kryeqytet. Vetëm 30 vjeç Taulant Xhaka i thot lam të mirë ekipit kombëtar. Intervista e Rion Bogdani, trajneri brënda objektivave çfarë pres nga kombëtarja. Kalojmë tek futbolli në vend, me ndeshjet pra për kampionat apo për kup. Tirana Dinamo, Xhixha humb derbin në Ahmataj Blut në bindin. Kupa e Shqipërisë, turi dytë dhe ndeshjet e kthimit, sot luhet pjesa më e madhe e tyre. Sot në 13:30 luhen ndeshjet Teuta Korabi, Partizani Beslidhja, Skënderbeu Bylisi, Vllaznia Pogradeci, Laçi Tomori, Kuksi Egnatia, Kastrioti Flamurtari dhe nesër në 19:45 luhet ndeshja Tirana Dinamo. Janë ndeshjet e kthimit, pra dhe do të mësohen ekipet që do të kualifikohen. Stadiumet futbolli shqiptar si tur ciklistik. Çudirat nuk kanë fund, Kuksi luan në Vlorë, Partizani në Cërik dhe Teuta në Kanzë. Të kusht Partizani, vaksina frenon në Zhunjorin.
zhvillimi nga futbolli europian me fushatën kualifikuese të kampionatit botëror. Mbyllen eliminatoret, Holanda në botëror më 26 nëntor shorti për fazën play-off. Është kualifikuar Holanda që ka mundur 2-0 Norvegjin. Por interesante është edhe faza play-off fillimisht shorti. Italia recete e trenirit Roberto Mancini, shmangim Cristiano Ronaldo dhe kualifikohemi. Italia është në play-offin e kupës të botës dhe du të fitoj pa tjetër dy ndeshjen dhe dy rivalve për të shkuar në Katar. Anglia, Southgate, që rasi me pizza, biletën e prem në Tiran. Turku, Çalha thumbon të kinderi se fiton në derbi. Dhe së fundmi Milan e masakrua në Suedi, Ibrahimovic tani trembë Fiorentinën. Ishte gjithë shka në panorama sport dhe kjo ishte gjithë pasyre shtypit për ditën e sotme, numër i kësaj mërkurë për datën 17 nëntor.